Dhe pikërisht një artist me emër të famshëm, unë do t'aftoj tani direkt në skenë. Jean-Claude Van Damme Sula! Ala! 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 A në ka vinë valë dhe në Italië, bu, në ka vinë! Ala! Në ka kjo më mbu, ala! Ala! Buonasera! Pronto, buonasera! Buonasera! Ala! Alo! Dhe sekonda sa të bikap të inga telefoni! Ala! Buonasera! Ala! Buonasera! Tu? Jana Glode Van Damme? In Italia, si klyshje di kurvjo. Alo, ambasada e Shqipëris në Romë, si mund t'ju ndimojmë? Më falë në stepa së banka bim. Kjo, ala, kjo foli Shqipë burë, a këtë rovë, ala. Alo. Ambasada Shqipënisë në Roma? Po, ne jemi. E, është një shqetëse me malë për mua, burë, në ka kuptoj për sa më ndohë është të ma vla. Se, unë e kom njëllë në Italije, burë. Unë e mora i vizë, i dhe të orë shumë ka limëshe. Wo, ej, bjeri shkurta da se kena punë, hajde. Që shkurta ka dy mujë i ka kaluqën. O, bjeri shkurta ba ti që i të thonë në buri dhe. Shkurta? Shkurt. Itali, shumë ka limëshe, si legend. Shkurt. O, katunar, i thonë ambasadë tu, jo të rivërje. Hajde, mos nalo, se kena punë të shi, se ka kërcit peskat që këtu. E të lujtë peskat qa? Po. A që ka ati jeni? Në katin e tret jemi. Në katin e tret jemi, pse që halli këti? A sa ka shku metrë këtër ore? I... O, ambasadë shqiptare! Kati në tretë veska që po them! Më falë se më njëli fiksim! Ako shë ka ata derin ma që? O, ti, shoku katunar, me këtë talë është i thonë ambasadë tu! Për i një të talë ta! Hajde se për ne ikmenja se kam tre durë që dali fundit ke loja shtatave! Si e dali fundit ke shtatat e burë? O, qënë, ti pasë halët mëllë, qënë! Po, e, takës... A dhe pse telefonit dhe, ty qofi letrët e burë, maj mirë e burë. Po që se ke kështi, falim dhe i qumë, hajde miru papshin. Dë sekunda, për të burë me më papë, e halën të të zilë, a zilë për që i ka të halën të ma? Po hajtë pra, folë. Kom një letali e burë, se unë e mora i vizë, i dhe të orë shumë ka limëshë, a në filloj viza, të shti, sa shkove më shpion, sa pakatove plaqkat, ja ka të pesë hatë sa sosë dhe e mdurës. Po hidhe morë burë në tokat e që këndorë, hidhe në tokë se nga qmene, hidhe në tokë! A hula! Qa hodhe mërë zotri? Telefonin! Po jo mërë jam të i thonë ti që kam përbalë, po hidhe atë 3 letra o burë i dhe o se nga qmene, që punë këti mërë zotri? A më se di që keni halë, se në ofë të ju bezdi sa a burë? Po, folë, folë. A di gjë që halën dem. Unë sa shkove dhe më durë së bon katë zahat. Po. Sa hypa tragedet pa ankona, unë në bon e katë më zahat je. Po. A shkove gati e 10 zahat mund kërsoze një të lijun. Po. A ti jam tha pëllice kërsoze, tha da komente pa favoje. Pëse me ja, dhe s'ka nevoj pa favoje, heq. Ana, edhe është pëshëporte në natit. A je pa avëllose, tha ban vënute e në Italia. Ban vënute e në të isha, Allah, i thashën. Shumë bugur, benvenuti, haj qao të shi, haj. Për të bur, a ty të qafë një jo ege, për të bur, dëro i ege. Dëro bur se kina halë bur. Ana, sa vëllusi për supportet në imbona, ka të pas hapa, unë tha, stop dhe palici. Ko të shku, tha, benvenuti pa, thash. A lëmë benvenuti, ta. O, qëmë sa të shi e Liverdeqe, tha, se të skadoj viza. Po, a ma ka morë për se botë, ma ka botë copë, ma ka gësë, a më ka futë të me i kafasë të, nuk e di ku jam më burë. O, zotri, qa problemi ke matë kafasin ti? Nuk ka pa, me ka diti.
Që problemi e bukëm njëllë të umrejnë, më kaj se majmune ka kumë që se lëgjek. Se me në barë majmune t'i ullë i kalemajt biskota, po unë kom një tre ditë pa hua e burë. Në një muni e burë, amë bëzada, në një muni. Mu më raftë pika si së më shkoj më përpara në menë, të të kishin porosit në i pizë. Ja ma ma se lëndin, nuk ka nevoj, më sa gjoni. E, pa shumë që me bluetooth i qi bukë me djathë me dhe mota. O, katunar, po pëse më që u bo ambasada mëngjezore që ta shpache pilafe, që halli ke mërë burë? Fa, o, si që halli ka ma i një ambasada Shqipëris, jo. Po, mërë burë. Po, jom shqipta, bu, më një muni e bu, se kom një litalisi legat. Po, ja pra këshu flitet, ta zhjith halli në shoku jo t'ju, po, që problemi ke? Po, ma zhjith një Shumë, kolaj, kjo, po, ti gjo, do ja përshda liti 200 euro që t'nxjer lek të peskacit, edhe janë regull. A pësa ke lo lek peskacit, do me qipë mija? Po. Se 200 euro, unë 100 euro jap ti policit italian, kë më hap kafazit, e fos kaval më nëtë, që t'u tja, o policë, o policë.